Ju përshëndesim miq dhe faleminderit që ndani mbazitën tuaj në valët e Radio 1 në frekuencat 93.2 MHz. Përshëndetje doktor, mirë se erdhe. Edhe mirë se u gjetë. Si gjithmonë, çdo të martë bisedë me mjekun, vjen doktor Petrit Leka për të cilë tek ju natyrisht këshilla shumë veshme për sa i përket shëndetit tuaj. Dhe dihet që tashmë jemi në largimin e virozave, doktor, por kanë lënë ato bishtat e tyre, ose i themi ne viroza emigracioni. Por uroj që në fakt tek fëmijët tjetë sa më e lehtë, po ashtu edhe tek të rriturit dhe mbi gjitha tek moshat e vjetra, për të gjithë. Vështirësi kur zhvillohet me shumicë, por ne nuk është e theksuar e fortë, ajo e lodh organizmin e njerëzit. Edhe prandaj menduam që ta bëjmë këtë temë sepse tani po hyjmë në pranverë, po thuaj se kemi hyrë në pranverë. Kemi hyrë në pranverë, tash më kanë thënë se kaloi. Nga e ftohti. Tani futemi tek alergjit kryesisht. Mm-hmm. Pra persona që janë alergjik kur lulzojnë lulet, lulzon dhe alergjia. Si i ftohti dhe alergjia, po kështu dhe sëmundjet mikrobiale, po kështu dhe çrregullimet atyre që kanë stomak, kanë një nga shenjat e parë kryesore kollën. Kollën. Prandaj do të flasim sot miq për shkaqet e kollës, llojet e saj, është virale, alergjike, bakteriale. Pra, çfarë pasoja shka kolla dhe me gjitha si bëhet mjekimi në kushte shtëpie. Po. Pra, por fillimisht do të flasim, doktor, çfarë është kjo kolla? Që... Kolla, si mas përcaktimit të një profesori të një klinike të veçanë në Ohio, të shbaz, drejtori kësaj klinike, bile, thot pavarësisht se nga çfarë shkaku, kolla është një refleks i trupit njeriut, një mekanizm me anë të cilit pastron trupi rrugët e frymëmarrjes. Sepse në rrugët e frymëmarrjes ne thamë që prodhohet lëng, mukusi, i cili nëpërmjet tyre do dalin bakteriet, viruset, qelizat e shkatruara. Pra ndonjëherë e shohim si mbrojtje apo jo? Po, pra është një refleks mbrojtës. Pra nga një anë e pastron trupin rrugët e frymëmarrjes, por nga ana tjetër kur ajo nuk është eficiente, atëherë dhe e lodh mushkrin. Pra në një kohë është mekanizëm pastrues, por është dhe shenjë që tregon se në trupin ton po zhvillohet një sëmundje që mund të jetë në mushkëri, mund të jetë në larynx, mund të jetë në sinuse, mund të jetë në hundë vet, mund të jetë nga lodhja e zemrës, pra ka shumë shkaq. Mund të jetë nga alergjia që tham. Pra i ka të dyja, por për të sëmurët ka rëndësi të dihet se cili shkaku i saj, nga se shkaktohet dhe si dallohet nga njëra tjetër. Për shembull, një nga shkaqjet më të shpeshta që zhvillohet kolla, sidomos gjatë natës. Sepse ne dimë që në ditën predominon sistemi somatik nervor, natën sistemi autonom. Gjatë natës personat për shembull që janë me rruf, që kanë mukus sekresion të shtuar nga hunda, ky sekresion zbret në pjesën postnazale, i themi, mbrapa hundës zbret në faring dhe ngacmon rrugët e frymarrjes. Kështu që provokohet kolla. Kolla vet është një mekanizëm që zhvillohet në tre etapa, mund ta quajmë. Në fillim njeriu bën një frymëmarrje të thellë. Pastaj, të shoqëruar me një lëvizje të vullnetshme, bën një nxjerrje të ajrit të menjëhershëm dhe që karakterizohet dhe nga një tingull i veçantë. Kjo është kolla. Me kollën tani dalim sekrecionet që janë krijuar në rrugët e frymëmarrjes. Që dalin me anë të kollës, por pikërisht këtu ndryshon dhe kolla. Në një viroz, për shumë kolla është e fat, është e lodhshme, është e mundimshme. Dhe zakonisht kollat, doktor, sa mund zjasin? Kollat... Për shumë kur është kolla alergjike që ta kuptosh? Kollat i ndajmë tashin në akute dhe kronike. Kështu bëhet klasifikimi. Akute kush një kolla me njërshme, për shumë në rast se bje një trupi huaj, o sekrecioni kalon, nga kjo sekrecioni që thamë post nga hunda, dhe zbret në rrugët e frymëmarrjes, atëherë me njëherë në mënyrë reflektore, ngacmohen mbaresat nervore dhe ato nëpërmjet qendrës së kollitjes i jepet urdhër muskulaturës së brinjve, të cilat kurren në mënyrë ka dy pjesë të vullnetshme dhe të pavullnetshme, sepse ka dhe njerëz që e provokojnë kollën për të nxjerrë gëlbazën, ka dhe tjerë që kurren në mënyrë të pavullnetshme për të nxjerrë pikërisht këto. Tani prandaj quhet kur një kollë zgjat mbi 3 muaj quhet kollë krenike, 3 deri 6 muaj. Dhe kjo shpreh për dëmtim të
parenkimës pulmonare. Pra zjat, do me thënë, nuk është se kolak, është dy javë, një javë, dhe pasaj fillon muajnë tjetër, por që zjat. Bile gjendjet virale në virusat, kolla zjat, pa pashi se gjendja përmirsohet, mbas ditës 7-10, pra të, do më në organizmi njeri u të prirët i largohi viruset, por qelizat e dëmtuara, dhe risa të rikuperohen, të ripërtrihen, kolla vazhdon, sepse bën, tham, pastrimin e epitelit të shkatruar, të qelizave të shkatruara, të plurave që ne thithim gjatë ditës. Por ama ka një diçka, një koll në mëngjes, një, dy, deri në tre kollitje, me pak sputum i theme, është një koll normale, e cila është koll pastruse, që e pastron. Sidomos me rritjen e viteve, kjo koll në mëngjes është e zakonshme, sidomos tek ata që punojnë në ambiente me pluhur, dhe tek duanxhit. Duanxhit e kanë karakteristike, bile njifen nga kolla. Në drejt. Nga kolla që a i bën në mëngjes, kuptohet që është një duanxhi. Në rastet se, mbas kollës tani, që ndrojnë shkaqet të tjera, atëra çdo shkak, çdo sëmundje që shkakton këtë koll, ka dhe karakteristikat e veta. Për shembull, një nga kolla tham është kolla që zhvillohet pavarësisht se nemi me ruf stinore, pra ajo pezmatimi ka kapur mukozat e hundës, shtresat e hundës, kur ky sekrecion është i bollshëm, ai gjatë natës sidomos nuk, sepse njeriu gjatë ditës me shamin e duarve i nxjerr sekrecionet nga hunda, ose pa kaluar në faring bën një nxjerrje pa koll të thellë. Në natën këto sekrecione zbresin dhe tham që ngacmohet dhe çohet natën i alarmuar njeriu për të nxjerr këtë. Kjo quhet kolla e nga rënja e sekrecioneve në rrugë të frymarrjes. Po, madje edhe të nxjerra, domethënë. Megjithatë, edhe për këtë koll që ndodh gjatë natës, duhet të bërë ekzaminimet në rast se kjo zgjat 1 2 3 ditë për të bërë, pavarësisht se ne themi që mundi sekrecione që zbresin, po mund të jenë edhe sekrecione që ngjiten. Atëherë bëhet një grafi, analizat e gjakut, matet temperatura për të provuar se kemi të bëjmë me gjendje viroz, me sekrecione të ardhura nga infeksioni hundës apo i sinuseve, sepse ne kemi thënë që kur hunda nuk e kryen mirë këtë funksion, atëre infektojnë sinuset. Por sinuset kanë tjetër karakteristikë pasaj. Përveç kollës, atëre kemi dhe temperaturë, kemi vërtetësi në frymarrje, kemi dhimbje kokës për rreth syve. Pra janë shenja tipike që na orientojnë tek një sinus, sinuzit, i cili ka dhe ai pasaj mjekimin përkatës. Një shkak tjetër i kollës mund të jetë refluksi gastroezofageal. Po. Ne dim që përmbajtja e stomakut ka kurjen në drejtim zbritës. Në rastet kur ke ngrën ushqim tepër, ke përdor ushqime tepër acidike, kur vuan nga një ulçor apo nga një hernë diafragmale, kur hapësira që ndan gjoksi nga barku nuk është mbyllur plotësisht te vendi ku futet ezofagu, atëherë ndodh që lëngjet e stomakut të ngjiten në ezofag. E drejt. Dhe këto, duke u gjitur lart, ngacmon. Një pjesë e tyre kalon në ngacmon laringun, pjesën e poshtë me hipofarinksin, dhe jep një koll. Po dhe kjo koll ka karakteristikat e veta. Për shumë kjo ndodhë kur ne shtrihemi, mbas që darë këtë bolshëm ose ushqimit bolshëm, je i shtrirë në shpinë, atër e shëlet kjo ngritja e lëngjeve të stomaku dhe japin një djegje të ezofagut, po qëqërojt dhe me një koll. Koll e fatë quhet, e cila është nga njëri shumë shqetësuese derisa është arritur që të pastrohet rruga e frymarrjes. Derisa për ta nxjerr ushqimin. Po. Por edhe kjo pra ka karakteristikat e veta si koll. Një koll tjetër për shkak që vihet re shpesh tek të rriturit, është kolla që vjen nga marrja e disa medikamenteve. Për shkak janë këto medikamente që mjekojnë tensionin. Enalaprili. Frenuesit e sistemit angiotensinës. Dhe këto vetë është vënë re që 2-3 ditë mbas fillimit të këtyre fillon një koll e lodhshme natën dhe ditën bile që e lodh të sëmurin dhe nuk kurohet me se shumica trajtohen me antibiotik të zgjatur bile dhe thot doktor kam bër kortizon, kam bër antibiotik dhe prap kolla vazhdon. Kjo koll kuptohet që është koll medikamentoze dhe me ndërprerjen ose zëvendësimin e sepse dihet që nga momenti që fillon mjekimin medikamentos të hipertensionit, asnjëherë nuk duhet ndërprer mjekimi. Por ama ndrohet mjekimi. Ka lloje të ndryshme medikamentesh antihipertensive, të cilat përmirësojnë tensionin, por nuk japin këtë koll që tham. Dhe shpëtojnë në të njëjtin kohë, mbasi janë diagnostikuar mirë, nga marrja e kortizonëve dhe e antibiotikëve.
apo e shurupëve të ndryshëm që... Pra, është një kolë e cila nuk i nështrojt mjekimit. Vetëm me ndërimin e mjekimit të ilaçit tensionit, atëherë pushon që të kolë. Mm-hmm. Një shkak tjetër, për shumë, është alergjit që thamë, bashkë me azmen, ose vetëm pa azmen. Mm-hmm. Alergjit e undës, rufa, kam përshqipen stenore, shëshirojnë me lotë në kam, sy. Po, kuptohet që ka këtë sekrecionet të shtuara, ka vështirësin frymarin me undë, ka lotim të syve, dhe kur shëshirojnë dhe me azmen pasaj, kolla është jo produktive i themineve, pa jo ka vështirësin frymarin. Varet nga tipi azmës, mm-hmm. por si do qoftë, ka vështirësi dhe ka frymarin me fishkëllim azma. Një nga shenjat që ne pyesim pa futur në provat e respiratore, është ke frymarrje me, ose koll me fishkëllim. Po, gret natën, jo, i quajmë shpeshe. Gritja tani është tjetër gjë, nuk është rridur thjesht me azmën, por frymarrja e vështirësuar me fishkëllim. Plus që ka dhe anamnezën familjare, ka kohën e zgjatur se azmat e kanë të domosdoshme pas përdorimin e mjekimeve, pompat ventilatore që janë me beta bllokuesit apo me kortizonin. Pra, dhe kjo është një kollë, ka këto karakteristika, ose kur bie në kontakt me alergjenin që ja shkakton azmën. Mm-hmm. Ka plot njerëz të cilët e dallojnë që në ambientet nga saktuara, mund ta kenë nga lulet, nga natyra, si nga pluri. Po, me njerë e kuptojnë se fillon me rrufë dhe pasaj me vështirësinë frymarrje dhe kollë fishkëlluese. Mm-hmm. Tjetër mund të jetë një shkak, janë infeksionet bakteriale të mushkërive. Pra një pneumoni, e cila kuptohet që një pjesë e indit të mushkërisë është pezmatuar, është zhvilluar infeksioni aty, organizmi përpiqet ta luftojë këtë infeksion, krijohen sekrecione të cilat prirë të nxjerrin nëpërmjet kollës. Mm-hmm. Kolla në fillim është e thatë, po e shoqëruar dhe me temperaturë të lartë. Mm-hmm. Nga momenti që kjo kollë zbutet, mm-hmm. atëherë dhe sputumi ka ngjyrë të verdhë në jeshil. Këtu kuptojmë neve që kemi të bëjmë me një pneumoni. Mm-hmm. Temperatura, kolla me sputum, kjo lind nevojën tani këtu, themi dhe për ndryshimin e mjekimit. Këtu duhet patjetër antibiotik tani. Shtrim në spital dhe fillimi për një periudhë 2 javore dhe ndjekjen në mënyrë të vazhdueshme me ekzaminim radiologjik që të arrijë rezorbimi plot i pneumonisë dhe mushkëria të fitojë tërësisht shëndetin e vet, pra të kemi një mushkëri të shëndetshëm. Po si mund të bëhet në kushte shtëpie, doktor, si mund të qetësohet kolla nëse? Kolla në kushte shtëpie mjekohet. Ne në mjekim themi gjithmonë mjekimi etiologjik është i pari. Pra, na duhet të vëmë diagnozë, mm-hmm. që përsaktojmë nga se ka ardhur, kanë nga infekcion, është virale, bakteriale, është nga medikamenti, apo nga kjo. Mm-hmm. Në varsi të shkakut, përsaktohet dhimikimi. Por çfarë mund të bëjë një njeri në shtëpi kur i ndodh që të kollitet shpesh, sidomos gjatë natës për shembull? Një nga ato është ngritja e kokës. Pa, në kur i shtrirë, thamë që bien sekrecionet. Atëherë, çohesh në një pozicion gjysmë ndenjur dhe Mm-hmm. bën zjerë në mënyrë të vullnetshme të sekrecioneve që ke. E dyta është ambienti të lagështohet. Se ka raste që njerëzit mendojnë që është ambienti thatë më mirë. Jo, sepse sa më shumë ambienti thatë dhe sekrecionet kanë më vështirësi për të nxjerrë. Po. Tjetër është përdorimi i avujve. Avujt. Dafin. Me bimë mjekësore, dafina, sherebena. Menta. Mentja shumë e mirë. Mentja bile e kombinuar me alkoholin, mm-hmm. pra 1 gram mente, 1 gram mente, mentol salol, alkohol, në 100 gram. Avuj, në një e brik me ujtë ngrot, mm-hmm. hidhet një lug nga kjo solucion, mm-hmm. me një mbules në kokë qarqaf apo peshqir, dhe zbuten sekrecionet. Kapshen edhe pikat në... Po, tjetër ka, këto preparatet kineze, pa. Në forma vajore, mjafton të lyesh pjesën edhe këto quhen dekongestionant, të cilët japin ngushtim të pra, mm-hmm. ulet edema në mukozë dhe lirohet frymarrja. Sepse përveç shqetësimit që ke për të nxjerr, kur bllokohen kongat nazale, është ngelesh pa ajër dhe ke vështirësinë e frymarrjes. Mm-hmm. Dërsa me këto me menten, që kanë bazë menten, kamforin, lehtësohen shumë. Mm-hmm. Hapen këto kanalet, shpëton dhe nga sinuziti në pastaj përdorimi i lugë mjalt në mëngjes, e kemi thënë se thon apo doktor. Mjalti pastaj gjatë kohës që ke kollën me ujë të ngrohtë. Me ujë të ngrohtë. Me ujë të ngrohtë një lugë mjalt e lehtëson nxjerrjen e sekrecioneve. Po, se kjo është vështirësia. Normalisht tek ata persona të cilët e kanë mukozën normale, sistemin lumtar të fortë,
këto lopazat e bronkëve punojnë mirë, arrinë nxjerrin. Por aty kur nuk funksionon mirë kjo, sidomos në këto infeksionet virale, predominon edema. E kuptoni, kanë dhjeni djegjes, të gërvishtjes. Kanë përshtypje ndoshta edhe një çik kanel me mjalt, po ashtu. Sigurisht, që janë këto aromatikët, pra quhet aromatoterapia. Pra mentja, kanella, karafili, dafina, thamë, sherebella, bliri. Bliri, po. Çaj bliri, në gjitha këto e lehtësojnë. Nga një anë temperatura e ngrohtë, e lëngëzimi i ambientit, çaj në zbutin e sekresioneve dhe me anë të kollës dalë shumë kollaj pasaj. Po. Po të krahasosh një njerëz që ka një koll të thatë, jo produktive i themin, me një koll të njom, është më i lumtur ky që ka koll në njom. Pavarësisht se kur ajo koll e njom ka marrë dhe ngjyrë, tregon që ka dhe një infeksion plus, por prapa më e lehtëson veten ai duke u kollitur. Kollitet nxjerr ekspektoratin, edhe është i qetë pas e kollitet prap. Po. Dhe kur kjo koll vazhdon me këtë ekspektorat, me këtë ngjyrë, me këto, atëherë bëhet ekzaminimi, sepse kur një njerëz duhet të shqetësohet me kollën. Kur një koll zgjat, nuk është vetëm kolla e mëngjesit, për shembull 1 2 3. Por kur kolla zgjat gjatë ditës, dhe sidomos gjatë natës, me ekspektorat të bollshëm, me ngjyrë, me temperaturë të trupit, me rënje të oreksit, atëherë do të shkon mendja për një infeksion, kështu që bën ekzaminim dhe merr mjekimin për kac. Ka raste për shembull që se ka njerëz që kanë koll me gëlbaz shumë. Kjo shpreh pasaj dy gjendje, tek disa ka një defekt o të lindur të bronkeve të poshtme, e zhvillohet ajo sëmundje quhet bronk ektazi. Nga që janë të bronket të zgjeruara, e kanë humbur elasticitetin për t'i nxjerrë në mënyrë normale çdo mëngjes siç bëjmë njeriu normal. Kollën. Te këto ngelet, prandaj këtyre sëmundjeve ne ju rekomandojmë gimnastikën respiratore, që vetë këta të arrin çdo mëngjes ta nxjerrin këtë sputum. Duke u kollitur që të mos gjithë problemi është evitohet marrja me shumicë antibiotikëve, sepse ato pa ulin imunitetin disbakteriozën vësaj. Po kshu kolla ka rëndësi të madhe tek njerëzit me bronshit kronik, por kur bashkë me sputumin dalin dhe rema gjaku. Rema gjaku se fije gjaku. Po. Kjo është një fazë e parë. Kjo menjëherë lind nevojën e një konsulte me mjekun. Mjekësore të specializuar, sepse mbas dalës së gjakut mund të shkojnë dhe sëmundje serioze, që nga kanceri, tuberkulozi, dhe kjo bronkektazia që thamë. Ato pase ka karakteristikat e veta, kur gjaku është i pastër, kur është i përzier me gëlbazën. Po. Kur është shoqëruar me temperaturën. Ndoshta me gry, kacarim në fytyt e tjerë. Por ama është një shenjë serioze që duhet ta vlerësoj kushdo, që në momentin e parë që dallon fijet e gjakut. Në të njëjtën kohë duhet bërë dhe një përcaktim i sakt, sepse ka raste që nga mukoza e hundës të zbresi gjak, dhe kjo i alarmon nga njerëz smurët. Por ajo, prandaj duhet të jetë i qartë ajo, si e nxjerr? E nxjerr me koll apo e nxjerr me shfryrje të hundëve? Po, dhe kur sa zgjat kjo gjë apo? Ja? Është lidhur më shumë me infeksionin, pa kur del nga mushkëria. Kolla me sputum me gjak, që i themi neve hemoptoe ose hemoptizi, atëherë duhet marr seriozisht, sepse më përpara për shembull, kolla me gjak tregonte një fazë të avancuar të tuberkulozit, formën kavernoze, sepse gjatë gëryrjes që bënte mikrobi i tuberkulozit, krijonte deri në dëmtimin e enës gjakut. Dhe kur dëmtoi enën e gjakut, kishte. Dhe kjo bëhej edhe shkak vdekje prurës atëherë. Po kështu dhe bronkektazia, domethënë zgjerimi i bronkeve. Edhe kjo çon ndonjëherë në koll me sputum. Me drejt. Por ama mbas ekzaminimeve i qet sepse ka një infeksion të cilën merr masa për ta kuruar dhe je i qet. Që të mos ishte gjithmonë gjendin ankthit që koll me gjak baras kancer. Jo, s'është gjithmonë baras kancer. Prandaj kërkuhet ekzaminimi ai që bronkoskopia. Shikohet me sy, merret dhe material për analizë, qoftë për antibiogram, qoftë për qeliza, për të parë atipizmin qelizor, qoftë dhe për të konstatuar sakt kalueshmërinë e rrugëve bronkiale. Pra kolla në aspekt të parë duket si një gjë e zakonshme, dhe në fakt ashtu është sepse është mekanizëm pastrues, por nga ana tjetër është dhe një simptom që tregon sakt për gjendjen shëndetësore të aparatit të frymarrjes, për dëgjuar që ka ndodhur dhe duke zbrit poshtë. Masat se parandaluse, kuptohet janë, shëtitjen ajrit pastër. Një çik qep me mjalt. Qep me mjalt, sidomos specat e kuqe. Ti jetë për mua qep e hudhra shesim, doktor. Specat e kuqe e kënaqin mushkrin.
sa thuhet nga një doktor i vjetër, që thot, kur njeri u aspeca, kënaqet vet, po merr në një falënderim nga mushkëria. Shumë e bukur kjo, doktor, për ta mbyllur këtë temë, ka ishte interesante për sa i përket kollës. Falenderoj për zemërsi shumë. Faleminderit. Faleminderit miq, ju e dini që çdo të marr doktori është me ne në studio për trajtuar tema për sa i përket mjekësisë. Tema ka ishte bukur siç janë natyrisht edhe kjo e sotmja, por dihet që ditën e marr doktorët na sill kanë përshtypjen për ata që janë alergjik, apo jo doktor, do flasim pak edhe për alergjinë, meqense ka të interesuar për sa i përket vjen edhe pranvera. Vjen e plot pranvera. Na ikin dhe plakat. Mirë, falenderoj për zemrën si shumë, doktor. Faleminderit miq që ndatë minutat me ne, ne dëgjojmë në të tjera programe. Deri atëherë, kalofshi sa më bukur dhe bashkë mirë dëgjofshi.